Sot me në pjesën më të madhe ditë do të jetëm bizotërimin e motit të qëndrueshëm duke bërë që të kemi intervale të gjata me dijet dhe kalimet e leta të vështirave. Këto dhëllime do të dukshme do të jenë ulësira perëndimore edhe të paktën deri në orët e mesditës dhe pasdites, por më pas orët në vim do të sjellin në shtim të vështirave, do të jetë shtim gradual i tyre si fillim me zonat malore dhe pastaj në të gjithë territorin shqiptar. Kjo do të thotë që gjatë ditës së shtunë do të kemi vranësira të shpeshta që në orët e para të mëngjesit, por pjesa e dytë e ditës do të shtojë vranësira të gjithë vendit tonë, duke bërë që të kemi deri shfaqje të rreshjeve të para të shiut. Rreshje të cilat më të fokusuara do të jenë në shtrirjen lindore dhe pjesërisht edhe zonat qendrore dhe zonat jugore pritet të kenë prezente rreshje të shiut her pasere edhe në formën e rreshjeve. Në zonat të perëndimore do të jenë sasira më të paka, ndërsa më të dukshme pritet të jenë përgjatë zonave lindore dhe zonave veriore. Përsa e përket ditës së dielë, do të vijojë të jetë ndikimin e modit të paqëndrueshëm, duke bërë që të kemi prezente vranësirat e dendura, parashikohet që vranësirat her pasere të pësojnë zhvillime për të përgjatë pothuajse gjatë gjithë 24 orësh, pritet të kemi prezente këto vranësirat e dendura duke bërë që të gjenerojnë rreshtje të izoluara shumë vetëm të fokusuara në zonat malore, por sigurisht edhe pjesa tjetër e territorit do të ketë prezente rreshtje të shiut. Përsa i përket temperaturave të ajrit, dita e sotme me maksimumet të cilat regjistrohen në vlerë 28 gradë Celsius në qytete si Elbasani, Berati apo Fieri. Përsa i përket ditës së shtunë do të kemi një tjetër rritje të temperaturave të ajrit, duke bërë që vlerat minimale në qytetet e zonave malore të regjistrohen në 10 gradë Celsius, ndërsa maksimumet të jetë edhe në vlerë 29 gradë Celsius. Dita e dielë, duke qenë se do të jetë pothuajse për gjatë gjithë 24 orësh në ndikimin e vranësirave të dendura, pritet të kemi edhe një rënje të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet të zbresin rreth vlerës 27 gradë Celsius në rang territori. Qartë, Akil, sa i përket Shqipërisë, por në vendet e rajonit si pritet të jetë moti? Në fakt edhe vendet e rajonit ditën e sotme mbeten në mizoterimin e motit të qëndrueshëm, intervaleve të gjata me qëllime, parashikohet që pjesa e dytë e ditës si në Kosovë, po ashtu edhe në Maqedoninë e Veriut të sjellin vranësira të shpeshta, ku në Kosovë pritet që rreshtjet e pakta të shiut janë më të dukshme ndërsa në Maqedoninë e Veriut dhe në zona më të izoluara. Për sa i përket temperaturave të ajrit, maksimumet e larta ta gjatë ditës së sotme duke bërë që vlerat në Kosovë të regjistrojnë qytetin Jakovos në orën e mesditës edhe 23 apo 24 gradë Celsius dhe deri në 20 gradë Celsius për maksimumet ditën e sotme në Maqedoninë e Veriut. Fundjava sjell vranësira të dendura si për Kosovën, por po ashtu edhe për Maqedoninë e Veriut, duke bërë që të ketë prezente rreshtjet e shiut her pasere në formën e rrebeshjeve dhe më të dukshme si në Kosovë, por po ashtu edhe në Maqedoninë e Veriut.